Kryu opozitari Lulzim Basha ka reaguar pas vendimit të shpallur nga gjykata e krimeve të rënda, ku ish ministri brendshëm Sajmir Tahiri u gjet fajtor vetëm për shpërdorim detyre. Duke konsideruar vendim të turpshëm dënimin e Tahirit me 3 vite shërbim prove, Basha thekson se drejtësia në Shqipëri është pengi Edi Ramës dhe Edi Rama është pengi i krimit. Vendimi turpshëm për të mos bërë drejtësi për krahun e djathtë të Edi Ramës, që e mbushi Shqipërinë me drogë dhe e zhndëroi atë në njollën e zezë të krimit në Europë, shpret Basha, provon se drejtësia në Shqipëri është pengi Ramës dhe Edi Rama është pengi krimit, vazhdon më tej kryeopozitari. Vendimi konfirmon se Edi Rama bëri gjithçka për ta mbrojtur Sajmir Tahirin, sepse Sajmir Tahiri e mban peng Ramën me dosjet e korrupsionit dhe të lidhjeve të tij me krimin, duke nisur me ndosjen e kokainës së Xhibrakës, ku është i përfshirë vllai Edi Ramës. Për sa kohë Edi Rama është në krye të qeverisë, shpret Lulzim Basha, në Shqipëri nuk ka për të patur drejtësi. Krimi dhe të pushtetshmi do të jenë të paprekshëm. Shqipëria do të mbetet pengi i krimit dhe shqiptarët më të varë fremën të papunë. Vetëm çlirimi i qeverisjes nga krimi do të jap rrugë drejtësisë së vërtet dhe mirëqenies për të gjithë shqiptarët, përfundon reagimin e tij kryeopozitari Lulzim Basha.